Se i bën gjithë i zezë. A ndrove bre pozitën a najsena? Kështu. Ja, drejtë, normal, vuna i çarçaf poshtë. Ah, okay, ko, si drosa, mos që ato është drosa. Po, nuk ishte dhe. Dje s'bën afare. Në qa u bo, a urzu Krisi që u bo qështu, a qa në tydi? Qa i bo kështu? Po, qa jemi zhgërryt aty, ne? Jo. Kishim i sfidë, jemi bë. Qarë sfide bë? Se edhe unë këto, dhe i heq pëse. Dhe unë dhe la, në ndroj. Qarë sfide bë? Do vesh si pulumbar me gjithë ca lek. Na për shtëpi, e kemi zhgërryt e disi për shtëpia. U, do të vishte të themi një gjë. Kështu për mës. Hajde. A do në privat me këna? Do rrini jashtë apo si? Si? Do rrini këtu apo? Do i lëvizim, me thënë drejtën. Të themi një gjë. Ta kesh parasysh. Po, more. Në qoftë se gjën si këto, Këtu. Okej. Nëse gjën si këto 50 lekësh, 5 lekësh. Po. Duhet t'i sjellësh këto. Okej. Okej. Do të kjo është pjesë e sfidës, a? Mbaroj tash, po thjesht na duhet t'i gjejmë ato dhe t'i çojmë ato. Çfarë roli kanë luajt? Thjesht do na ndihmosh ne o burr. Po është kështu mbaroj gjëja. Apo çfarë? Jo, mos ka lidhje fare, thjesht. Me çka ke lidhje në sfida? Si me çka ke lidhje? Po dhe nëse fitohet sfida, fitohet X. Pse e kanë thirr dhomë trofimit? Na, do më vetëm Krisit, e? Okej, do të qata po pys. Do më thonë vetëm te din. Pyet. Pitava. Pyetja 1 milion dollarëshe. Ose E do më nuk i ke tregu kërkujt. Jo, e kam mision që mos i tregoj askujt, Po, duhet të ma misioni është- nxirrni. a është- Është një gjë që unë e kam të fshehur diku, në qoftë se e gjeni, A është misioni apo është misioni i Bigut a misioni yt? O vlla po të them, kam një mision. Kam një gjë të fshehur. Në qoftë se e Po gjeni, është misioni i Bigut a është misioni yt? Si i Bigut apo imi. Po të them kam A ta një ka mision, thonë unë jam këto- këtu tash. A ta ka thonë këto Bigu apo po e bën ti që mos na tregosh? O vllai, kam një mision po të them. Shumë qartë. Ço. Kam fshehur diçka diku. Një gjë komplet që ju s'e keni bërë fare kur keni ardhur. Ti jo, jo, se si ishe këtu. Ka të bëjë me peshqit. Po e gjete? Do fitosh një gjë. Do fitosh cigaret e Bigut.